Lidhemi sërish për të dytën herë me kolegën tonë Ganimete Baliu Kurtishaj dhe me kolegun Gentritin dhe besoj që tashmë dhe Ganën e kemi në linjën tonë direkte. Mirëmëngjesi për të dytën herë Gane, mirë se po takohemi sërish. Përshëndetje një apriu në studio, përshëndetje për gjithë teleshikuesit që po na ndjekin. Po pra tashmë si që paralajmëm më herët në vendin tonë po mbahet turneu i boksit Lani Mani. Dje ka qenë gjithë në finalja, sot është finalja e këtij turneu. Për të biseduar më gjithësisht rreth këtij turneu kam të ftuar Latif Demolli, sekretari përgjithshëm i Federatës së Boksit të Kosovës. Mirëmëngjes, Zoti Demolli, mirë se vini në programin e mëngjesit të rrethit. Mirëmëngjes, mirë se vini. Edicioni i 16 i turneut të boksit Lani Mani, si ishte dje dita gjysmëfinalja? Po, besoj se të pranishmit u kënaqën me një boks mjaftë zakonisht të mirë. Ishin gjysmëfinale 12 lufta dhe më të them lirëshit një boks e cilësor dhe evropian dhe besoj që sot me padurim po pritet edhe finalja e madhe nga ora 12 ku është edhe direkt është nga RTK-ja epët me satelitor dhe besoj që sot prapë do të jetë një boks edhe ndoshta më mirë se ditën e djeshme. Dhe shumë falënderoj edhe shtetet pjesëmarrëse në këtë eveniment të madh, siç është për turnirin për të madhën trenerin Lani Mani. Ishte numri i madh i pjesëmarrësve? Po, ishin gjithsej 7 shtete, por më e rëndësishme është që s'parë herë na respektoi marrjen e Ukrainës dhe Polonisë që ishin pjesëmarrës në këtë turnir dhe u ndon shumë të kënaqur me pritjen dhe u befasuan me popullin shqiptar që kaq mirë prit. E the, ishte pjesëmarrje për herë të parë e Ukrainës? Po, është hera e parë pjesëmarrje e Ukrainës në Kosovë. Se kishin një tjetër mendim nga propaganda e kuishive që i japin propaganda rreshme dhe këtu befasuan me siç e thëgë me mik pritjen e popullit shqiptar dhe me pritjen po ashtu edhe me këtu në boks ishte një referim i zakonisht i mirë dhe real dhe fitoj ai më miri. Në tregu është edicioni 16, Zoti Demolli, dhe si ka qenë mbarvajtja dhe gjithçka dhe organizimi, ftesat, është ka gatishmëri të shteteve për pjesëmarrje? Po, ka shumë... Rritët vit pas viti? Gjithdo vit është duke rritë pjesëmarrja në këtë eveniment, për arsye se ne, si që të cekë, ne e kemi një pritjet mirë dhe këtu fitën më i mirë nuk ka nga gjyqtarë të dëmtohet ndonjë bokseri huaj, por do të cekëm se këtë vit është edhe shumë gara, është edhe turneut kualifikuese për lojrat olimpike e Parisit 2024 dhe shumë shtete janë gjithë në kampe të ndryshme për të qenë përgatitur se nga 24 maj fillon edhe norma olimpike, do të thonë turneu për norma olimpike, por jemi të kënaqur me pjesëmarrjen e 7 shteteve edhe që është një vit i ngarkesës për këto gara olimpike. Në çfarë kategori zhvillohet ky turnir? Po ky është i kategoria 17-18 vjeçor, domthonë U18, domthonë para të kaloj në moshat senior. Dhe është domthonë kategoria e mesme e bokserëve. Po vendin ton pjesëmarrës nga vendi jon? Po nga vendi jon jemi me 5 bokserë dhe një boksiere. E kemi Rinda Gjaklin nga Frizoj, që të boksoj sot në gjallë krem kundër bokserit nga Ukraina, do t'i një Dhe më dhe aty dhe një fillin edhe veç duelet e femra të ma në Kosovë, jo vetëm në jashtë Kosovës, dhe bëzhe që do të jemi me një pjesëmarje, së 12 lufta kemi pashtu në program, dhe bëzhe që do të na knaqin me boksin të tërgujnë, si në mos Ukrajina që njëtë si boks mirë në Evropë, ndër boksirë më të mirë ka në Evropë, pashtu Polonia, kemi Shqiprinë, Maqedoninë, Malin e Zi, Kosovë, dhe bëzhe që sëtë finale një më të mirët. Me qenë se jeni nga federata, duhet të pës se si është boksi sot në vendin tonë, në qëfar gjendje? Po nuk jemi keqë se sa përket rezultate pas gjudës, jemi federata e boksit, federata e dytë në Kosovë me arritin e medaleve, të në mëngon vetëm medale olimpike, e kemi medale botënore, evropiane, mesdhetare, balkanike, dhe besoj që këtë vit në lojrat olimpike, do të kemi edhe medale olimpike, ka Donjeta Sadiku, cëla që ka kvalifikimin, dhe tani do të shkojmë dy bokser vëllezër Bajoku në Bangkok për kvalifikime do të nisë që është mas nesër, dhe boksi është në rritje, edhe pse ndoshta interesimi i boksera në për klube, nuk është aq i madhë sa është në nëjshme si me parë që ka qenë palesat të përplot me të rinë për pjesëmarje ose për të angazhuar në boksë. Ka shumë talent të rinë që premtojnë për suksese? Po, tani janë, si mos, talent e rinë kemi në moshën 16-vjeçare që presim në
mbas 4 vite në lojë të arshme të jenë gati për këtë lojë në olimpike Los Angeles 2028 dhe talent mas pari lindin tani kryohen. Këthejmë edhe njerë të këtë turnequr, sot është finalja, sa ndeshje do t'jenë? Do t'jenë 12 ndeshje, do t'ketë vetëm Malizi, nuk është pjesë në finalë, përshka kësi bëksetë e Malizi përshën humbje gjusën finale, kërse 6 titët dhe t'jenë finale me bëksetët më të mirë të tyre. Nga tonët, sa do t'jenë finale? Ne do t'kemi 3. 3 tani? 3 finale, është bjaftushëm përshka kësi 4 do t'ketë Ukrajina, 4 Polonia, 3 Maqedonia dhe Veriut, e kështët jemë të maqin edhe me bëksetët tonë. Sa që Demoli, ne ju falenderojmë shumë për kohën dhe uroj që t'ju shkojmë barë sot gjithçka. Faleminderit nga ju, faleminderit të këtë që të tjetë gjithne është në evenimentet e boksit prezent dhe me në qezime direkte. Faleminderit. Faleminderit. Brikina, pra, këto ishën të gjitha informacionet sa i përket turneut të boksit këtu që po zhvillohet në krye qytet, pra si që tha zëri Demoli, për adhurust e boksit, Radio Televizioni Kosovës do të transmitoj drejt për drejt këngjarjen, pra nga ora 12. Ganet, faleminderit shumë dhe për këtë paraqitje tënden të dytë. Miru ta kofshim pas përfundimit të programit mëngjesit për ditën e sotme.